Qeveria Ramës po bjen n'kysmet. S'i kanë met edhe 2-3 dit edhe me hec për shpi. Po çka është me rëndësi mos me ardhë edhe ai Edi Rama tjetër Sali Berisha, e unë për veti e përkrahi Arlind Qorrin se është një ndër politikanët ma besnik, ma patriot, edhe është i pak korruptum. Manifestimet duhet m'u rrit sa ma shumë derisa t'i bin ata hajna e ata kriminela që e kanë shkatru Shqipnien deri në palcë. O i përshëndes gjithë ata djem e çika që nuk po lojnë ditë pa dalë me manifestu, e shpresoj që mos m'u ndalë deri të rrëzohet ai farë Edi Ramçi. Me klikën e tina, me Batonin, Beratin, e me këtë Fevzion, e me shumë e shumë tjerë hajna që kanë vjedhë Shqipnien që 40 vjet mas ardhjes demokracisë, e shpresoj që Arlind Qorri me bo kryeministër i Shqipërisë.